Oh ma douce souffrance, pourquoi s'acharner, tu recommences. Je ne suis qu'un être sans importance. Sans lui, je suis un peu paro. Je déambule seul dans le métro. Une dernière danse pour oublier ma peine immense. Zotë Zef Bushabi, falenderoj shumë që ju pranuat ftesën time për të bërë pjesë e formatit Adam. A më vjen keq, është kënaqësi. Duke qenë artist, nuk kishte se si të refuzonit, thoni ti. Duke qenë artist, diplomat, politikan, gjithas bashkë. Se më pëlqeu tani se jam e fjalën artist së pari, pastaj do t'i prekim të gjitha. Po, normalisht. Gjërat që ju keni ushtruar, profesionet që keni ushtruar, se profesion është, jeta ambasador, apo jo. Normalisht, domethënë unë ashtu e kam kënduar si artist dhe kam kënaqësi, profesioni i parë im. Por ama, më keni thënë që keni hequr dorë nga arti. Unë kam interpretuar në teatr 19 vite, më duket. Edhe normalisht që ka qenë një kënaqësi që unë të interpretoja në teatr që fëmijë, domethënë, ne kam pas një pasion në artin. Baba im, sidomos, ishte mjaft i dashuruar mas teatrit edhe ai ka qenë edhe shtysa që unë të vazhdoja edhe të merresha me aktrimin. Kam interpretuar atje në teatr edhe normalisht të teatri më ka pëlqyer shumë. E kam ndier veten më ngroft, më mirë, domethënë pranë spektatorëve. Mbasi gjatë interpretimit në teatr emocioni është drejt për drejti, atje ke mundësi që brënda një orë gjysë, brënda dy orë, është titimare, është të gjitha emocionet që i dhuron, dhe më thënë ti spektatorit, jep ti spektatorit dhe spektatorit jep ti. Se dhe ai, dhe më thënë, normalisht në ndjen emocionet e personajit, edhe ai në mënyrën e ti, ai të jep knajsi drejt për së drejti. Shumë të atër kam punuar, si që thash, edhe në kinematografi, filmi, po. Më pak, dhe më thënë, kështu kam qenë aktivizuar në kinematografi. Kam punuar edhe si regjizor në teatr, kam qenë pedagog në Akademinë e Arteve, do të thënë kam pasur një jetë kështu të larmishme dhe intensive artistike gjatë këtyre viteve në teatr. Le të kthehemi pak shumë vite pas në rolet që ju keni pasur në disa nga filmat shqiptarë, ato filmat që ne gjithmonë shikojmë me dashuri dhe më vonë sa herë që u kthehemi, ose sa herë që transmetohen. Kush ju ka spikatur atëherë për të futur në filmat shqiptarë, në kinematografin shqiptarë të atëhershëm? Filmi është më i prekshëm, ha? Filmi është... Filmi vjen në familje, vjen dhe më thënë... Flasë në ditë të sotme, se në periud kur ka qenë më ndryshe, edhe mund të them diçka dhe për atë periud. Edhe vjen, edhe sot vjen dhe më thënë në përmjet ekranit, edhe në familje, dhe çfaqet filmi, dhe gjithë e shohin. Edhe normalisht që i duket dhe më thënë sikur jeta artistike e filmit është një jetë domethënë si më e këndshme, si më e bukur, si kështu. Shiko, filmi është i mirë, nuk them domethënë se jo. Filmi vjen. Unë kam interpretuar një herë kam filluar me personazh niveli të dytë në një dy filma, edhe më tej fillova të interpretoj me role më kryesore. Për shembull, një nga ato ka qenë edhe ai të cilin e pëlqejin mjaft ta teleshikuesit, si që është për shembul edhe Agushit të kë filmi Njeriu me Top. Që është e vërteta... Që ka ngelur batut edhe pas shumë vitesh, në fakt. Po ka ngelur, ashtu është, dhe më thonë, kemi pasur kështu një krimtari, dhe më thonë, mjaft interesante, edhe kanë mbetur, dhe më thonë, episode, edhe në një batut, dhe më thonë, kështu karakteristike.
një personazh italian që në fakt e kishte emrin Augusto, por që Halla e Mato Grudës vendosi që ta quaj Agush Shqip. Ashtu si që ne shqiptarë gjithmonë i shqiptarizojmë gjëra. I shqiptarizojmë edhe emrin. I shqiptarizojmë edhe emrin italianit. Dhe atje në atë personazh që nuk është i natyrës time, me thënë të vërtetë, dhe unë kam punuar, natyra ime është më ndryshme, dhe më thënë, se sa natyra e Agushit. Me gjithë atë unë kam punuar me seriozitet. U mendua njëherë që ishte një personazh jo, dhe më thënë, aqë sa për të marrë këto përmasa që mori, por falë, dhe më thënë, punës regjizorit, njëkosisht edhe me Timon të dy bashkë, se kemi pasur mjaft episode që i kishim së bashku, kemi arritur, dhe më thënë, që të kryojmë një dyshe mjaft këndshme për syrin e spektatorit. Pastaj personazhe tjerë në për filma kam pasur, në fund fare kam bërë edhe një figurë që ishte kapedan Jano tek filmi Këmishat me dyllë. U përpoqim, dhe me thënë, dhe kemi realizuar, ato janë filmat për masave pak më të vështira nga anë artistike, jo për aktorin, sësa për regjizorin, basi ka dhe skena masive, duhet të organizosh për shumëll qetën, duhet të organizosh ato ushtarët turqe, kështu, këto janë, për ato janë më të vështira. Me gjitha të, mendoj se një film mjafti mirë, mjafti këndshëm, kështu që spektatorët e ndjekin. Gjithsesi, desha të them këto që personajët e mija më të shumët dhe më të mdhejt dhe më thënë janë në teatr. Në teatr ne kemi pasur mjaft, dhe më thënë, personajë të arrirë. Dhe në atë periudhë kohë, spektatori edhe vinte në teatr dhe i shikonte, ne kishim shfaqje për natë, vetëm ditën në hënë, kishim një ditë kishim pushim, jepim shfaqje gjithdo natë, edhe ishte repertori ka qenë tepër aktiv, ne ndryshonim, dhe më nuk jepim reshtë një shfaqje. I ndryshonim ato, po të se gjithë do ditë, kishte raste, dhe me thënë, kur kishte shumë kërkesa, kemi pasur raste që edhe një avë rjesht, ma dje me Luisa Miller, ne kemi dhënë edhe tre avë rjesht, dhe me thënë, këshu në përqytete ato si premierë, por spektatorit që ndodhte, spektatorit i shikon të ato në përmjet ekranit. Ka që njëherë një avë, ishte teatrin ekran, dhe të gjitha këto rolet tona normalisht që shifeshin. Pra, përveç se shifeshin në skenë, shifeshin edhe në televizion në shtëpi. Kjo tradit është prishur, në fakt, është prishur kjo tradit ashtu si që ka pësuar një krisje jo të lehtë, jo të vogël, edhe krejtë, dhe më thënë, jeta artistike, ku bën pjesë edhe teatri, dhe është prishur edhe ndoshtë edhe ritmi, edhe tradita, nuk është në mod, dhe më thënë, ajo jetë teatrale, si shka qënë në vitën më parë, dhe aji teatri në ekran si tradit për shumë bullu zhduk, në qovë se nuk përbalohet nga të qfaqet që jebë, dhe më thënë, teatri komtar apo teatrët të qytetëve tjera, edhe nuk është e mundur që televizioni shtetëror, televizioni publik, që i themi të ashtë nuk arrinë ndot, dhe më thënë, që ti filmoj këto teatrë, mund të aplëcoj me teatrët që janë dëndër vite. Po, mirë është, dhe më thënë, unë mendoj se televizioni publik duhet të gjej kohën kështu për të filmuar, për të gjiruar, dhe më thënë, në gjithë këto pjesët teatrali që vendosë që vëndë skenë, një vetëm teatri komtar, edhe teatri eksperimental, por edhe teatri metropolit, flasë për Tiranën, pas edhe në përqytetet tjera, ka mjaftë, dhe më thënë, që bëjnë përpjekje kështu në Shkodër, në Durrës, ndoshta Vlora, dhe më thënë, janë është trupa teatrore të cilët të përpiqen, dhe më thënë, që të rigjallrojnë jetën e qytetit. Juve shkoni vetë në teatrë, sot? Për shfaqet ndryshme? Shkoj, jo gjithmonë, shkoj. Shkoj kur shoh për shembull që ajo shfaqje edhe i përshtatet shijeve të mija. Unë, me thënë vërtetën, nuk jam nga ato aktorë që rendë shumë mbas një humori i cili kërkohet nga ndonjëherë edhe në fushat e banalitetit, nuk më pëlqen fare, absolutisht. Unë humorin e pëlqej, humori është mjaft i mirë, por përgjithsisht humori është i bukur kur krijohen situata komike, situata që japin humor. E di që nga ndonjëherë ne harrojmë edhe se ku ndodhet humori, ne kemi të mësuar në fakultet, por njëkohësisht edhe gjatë karrierës time e kemi thënë që humori gjendet në
komike gjendet në thelbin e tragjikës. Mm-hmm. Për shembull aktorin e madh Fernandel, ai regjizori e gjeti në ceremoninë e varrimit. Ai shikonte domethënë që njerëzit ishin të mërzitur, derdhshin në një pikë lot, por nga ndonjëherë edhe qeshnin pak. Edhe ai u bukureshtar që pse domethënë këta po qeshnin. Ata shikonin në fytyrën e Fernandelit, i cili vërtet domethënë ishte në një moment të dhimbshëm aty, por mënyra domethënë se si ai e kishte mimikën e tij i bënte njerëzit të qeshin. Pra, edhe në mes të dramatikës gjendet komike kështu. Komika nga dramatike është një fije floku që ndan. Ka shumë pak si që ndan domethënë kështu. Zoti Fushati, ju e shikoni filmat tuaj kur ritransmetohen nëse ju qellon kanali i televizorit? Jo, nuk e shikoj. E ndron kanalin? Jo, nuk e shikoj. Nuk e shikoj se nuk është për shembull që ato më ngjallin domethënë kështu. Edhe nostalgji, jo, ajo është një kënaqësi që për mua është e zauruar dhe nuk sparesh ajo. Si e vlerëson veten si aktor në kinematografinë shqiptare? Unë, vetëm time. Po, për te modestisë. Po tani më kanë thënë që kam qenë një nga aktorët e mirë të teatrit. Kam qenë një nga recitusit ndoshta më të mirët, domethënë të kohës. Kam interpretuar mjaft mirë dhe me shumë sukses poezitë e Dritrojtë të Ismailit, domethënë kanë qenë dy, po dhe edhe të poetëve të tjerë. Kam interpretuar në teatr personazhe që kanë mbetur në mendjen e spektatorit. Do të thënë ata të brezit tim, pak më sipër se sa unë, pak më poshtë, ata mi kujtojnë ato personazhet e teatrit. Kam mjaft çdo ditë, do të thënë unë nuk e mohoj këtë. Çdo ditë njerëzit kur më shohin më thonë që ne të vlerësojmë si aktor, ne të vlerësojmë edhe si aktor të dikush tjetër. Shumë, do të thënë, ka që dëshirojnë që unë t'i rikthehem edhe një herë skenës së teatrit, por unë nuk shoh që jemi në atë rrugë që duhet të ishte. Ku qalon, më që se dolem këtu, në ku qalon teatri në Shqipëri? Ose ta bëjmë pak më të përgjithësuese dhe dalim pas të në veçanti specifikisht e teatri. Ku qalon arti në Shqipëri në gjykimin tuaj? Unë nuk e kam atë mendimin që trumbetohi në kohën e sistemit komunist që arti i takon popullit dhe buron nga populli. Të shti nga populli do buroj, ndoshta se edhe populli do i takoj, por them që ajo pjesa më e mirë, dhe më thënë, e spektatorëve të teatrit, në gjithmonë është aristokracia e qytetit. Se teatri, qoftë ky joni teatri i dramës, që i themi, apo qoftë edhe ky teatri i muzikës klasikës, si që është teatri operës, normalisht që kërkon një spektator më të kualifikuar, kërkon, dhe më thënë, kur them më të kualifikuar, unë nuk them që në aristokracinë e qytetit bëjnë pjesë ato që kanë para. Kjo nuk do thotë, për shumë, ti mund kesh para, për nuk e kulturë. Kultura shumë e rëndësishme. Të shkosh për shumë ti dhe të ndjekësh një pjesë operistike, edhe nuk e ke idenë se kush është Verdi, kush janë kompozitorë, dhe më thënë, me shumë autoritet, kompozitor të famshëm, apo të shkosh për shembull në teatr edhe të mos mendosh që të kesh një nga dramat e Çehovit bie fjala. Do të thënë, pra kërkon kulturë. Kjo kulturë tash ti ka filluar që ti mungoj kësaj pjese që ne e quajmë aristokraci. Ka për shembull, po jo të gjithë njerëzit e rendin mas paras, njerëzit e rendin mas interesit, jeta do të thënë është e vështirë, niveli ekonomik është tepër i vështirë, edhe duke qenë kështu, nuk është se arrihet të formohet ajo shtresë e qytetit e cila e ndjek për shembull teatrin. Nuk kam qenë edhe jashtë, kam parë domethënë pjesë teatrale, pjesë operistike. Kam parë domethënë spektakle kështu. Shiko, unë mendoj që për këtë pjesë të spektatorit, teatri fillon që në shtëpi. Teatri fillon për shembull që në momentin kur të dy bashkëshortët apo vajza, djali, familja përpiqen që të gjejnë domethënë atë kostum, atë veshje, atë mënyrë
të krehurit të flokëve, tregojnë shumë kujdes madje edhe për parfumin, se kë parfum do të vendosin për të shkuar sonte për të parë një nga pjesët operistike apo një nga pjesët teatrale. Pastaj atje shkojnë edhe qëndrojnë jo 5 minutat e fundit me vrap, futen edhe oburrat që të shkojnë edhe me shumë zhurmë të zënë vendin në sallë. Por ata shkojnë gati një orë përpara, 3-4 orë përpara, edhe qëndrojnë atë pjesën e hollit. Edhe ajo pjesë, domethënë, është një spektakël vetvete. Aty fillojnë ato zonjat edhe shohin njëra tjetrën me bishtë të syrit, çfarë ka veshur njëra, çfarë ka veshur tjetra. Zotrinj fillojnë edhe shohin se kush pas ka ardhur, përshëndetën me njëri tjetrin, pastaj shkojnë edhe ulen atje në plate, ulen nëpër lozha, edhe aty vazhdon pak domethënë kurioziteti dhe vjen momenti kur bien ajo gongu, si themi atje, dhe ulen dritat edhe fillon shfaqje. Ajo pjesë pasaj është një pjesë që ata i kushtojnë një vëmendje të jashtëzakonshme. Nuk ka nevojë, domethënë, që edhe një ekolitur ata i shqetëson. Edhe kur përfundon spektakli, nuk ngrihen nga vendi. Ata duartrokasin të ulur derisa perdja të mbyllet edhe aktorët të jenë larguar. Ata çohen më tej dhe fillojnë diskutimin. Edhe këtë diskutim nis në hall, vazhdon në ndonjë kafe, vazhdon në ndonjë lokal, vazhdon edhe në shtëpi. Pra, kjo është një jetë, domethënë, e cila tek ne nuk mundet dot të realizohet me këto kushte që ne kemi. Duke qenë se më përshkrove kaq bukur, duke qenë e tillë për syrin tuaj, a është luks arti në Shqipëri? Jo, ne në këtë moment unë mendoj se ne nuk mundemi ta konsiderojmë luks. Nuk është luks mbasi ka vështrime të ndryshme kjo pyetje. Do të thotë që nuk është luks për artistin. Nuk është luks. Artisti lodhet, mundohet shumë. Jo për artistin, flas për spektatorin. Shiko, varet domethënë. Dhe për nivelin e jetesës që kemi ne. Po, varet si e koncepton. Për shembull, ka disa spektatorë që ata shkojnë atje vetëm kot, thjesht kot. Shkojnë domethënë për të thënë që vajta domethënë aty në teatr e pasi do duke e më mirë se të mbaron domethënë historia. Nuk është se e kuptojnë, prandaj nuk e ndjejnë kështu. Ka disa të tjerë ku ka për shembull është premier që quhet kështu edhe mund të vidhet ndonjë personalitet. Ai vjen për të dukur. Edhe i duket domethënë sikur tashti teatri atje janë pikërisht ato lolët e oborrit mbretit që po argëtojnë personalitetin. Personaliteti po kënaqet tashi se po shikon diçka. Ai nuk ndjen asgjë, absolutisht. Vetëm është një bufon, është një kot falco domethënë ka ardhur atje sa për të dukur që ka ardhur filani domethënë të merr pjesë në këtë çfaqje, në këtë spektakël, në këtë teatr kështu. Ku treguar tjerëve që ka qenë pranishëm. Ka qenë pranishëm atje kështu. Prandaj thash, është kultur, mbi gjithë është kultur. Edhe kjo kultur nuk vjen me një ditë. Kjo kultur për shembull njëkohësisht edhe duhet që ti ta reklamosh, domethënë duhet edhe të punosh për t'i kulturuar të rinjt, të njerëzit sot. Është një proces, domethënë, është një proces i rëndësishëm që varet mjaft ky proces edhe nga vetë qeverisja e vendit. Ju mund thoni po ç'ne ka qeverisja këtu. Po si s'ka qeverisja? Se këtu për shembull është një kryeministër apo është një ministër i kulturës. A e ka, domethënë, ai ndjesin, a e don, domethënë, që ta ndërtoj apo jo? Ajo ministria, a e kupton se ç'është, domethënë, të kesh kulturë edhe të përpiqesh ti pastaj që njerëzit ti kulturosh nëpërmjet artit. Këto domethënë janë gjëra që ndikojnë mjaft tek shtresat e shoqërisë. Institucionet kulturore në Shqipëri, sipas jush, a kanë drejtuesi të duhur? Shiko, unë nuk mundem do të dëshi që të gjykoj ata drejtues. Ata ndoshta, unë nuk njoh kështu nga afër, se duhet edhe të njoh. Ata ndoshta për shumë përpiqen, por nuk i kanë mundësit. Ju mund të thoni, po si si kanë. Po nuk i kanë se ndoshta vetë ministria, vetë qeverisja nuk arrin dot, dhe më thonë, që t'ja u plëcoj atyre kushtet. Edhe kjo, qa ka bërë? Kjo ka bërë, dhe më thonë, që me shumë vështirësi ato të arrinë, dhe më thënë, të ndërtojnë në një spektakl, dhe vetë kritika e artit, kur ka parë, dhe më thënë, që arti është futur në një krizë të vërtet, edhe, dhe më thënë, kjo është një krizë që është edhe për te kritikës, nuk ke më që kritikon, dhe më thënë, këtë lloj gjendje, ka filluar që të zbehet. Dhe kjo kritik e bën, dhe më thënë, atë tjetërin që a i duket vetja më i çliruar, dhe më thënë, kështu
kur vë një pjesë për shembull në skenë apo kur interpreton një rol. Se askush domethën nuk është mbas ti në kuptimin që do ta kritikoj për shembull, edhe do t'i thotë që ky personazh ka këto karakteristika. Ne kemi pas kritik arti, ne kemi pas kritik mjaft mirë domethën të artit. Dhe kritika, ne kemi pasur këshill artistik, i cili nuk të lejon të domethën pa bërë një analizë të shfaqjes në fund fare. Aty domethën mbledhja e analizës së shfaqjes ka qenë një mbledhje shumë e sikletshme për ne aktorët, se ne nuk e dinim domethën se si do të na gjykonin kolegët tanë, se si do të na gjykonte këshilli artistik i teatrit, se si do të na gjykonin kritikët e artit edhe të teatrit në veçanti. Tashti syri kritik domethën duket sikur nuk ekziston, nuk shoh domethën që dikush merret me këto probleme. Dhe unë mendoj se ka shumë probleme. Duke patur shumë probleme dhe duke qenë dhe unë një njeri normalisht që i kam takuar artit kështu, imposhtur domethën nga ky realitet, edhe unë kam zënë domethën atë pozicionin tim më komod pranë politikës, pranë diplomacisë, për dënë domethën kontribut në një tjetër spektakël të madh, domethën siç është politika, siç është diplomacia, se në fund fundit ne nuk duhet që ta nënvlerësojmë thënien e William Shakespeare kur thotë bota është teatër, njerëzit janë aktorë. Njerëzit janë aktorë, shpreh shumë e bukur kjo. Të gjithë domethënë interpretojmë dhe për herë të parë në politikën shqiptare e futi Fatos Nano. Ai tha ne aktorët e politikës, tha Fatosi dhe qeshte. Kështu. Kështu që aktorët e politikës domethënë tashti janë aktorë domethënë mjaft të interesant. Janë aktorë dramatik, janë aktorë komik, ne qeshim për shembull me politikan, ne qeshim me deputet, ajo dita e njëjtë domethënë është vërtet një nga spektaklet që rivalizon portokallin, rivalizon atë tjetrën që nuk merdi tashti, do më thënë, i rivalizon këto përpjekjet që bëjnë... Ja, të bëjnë një pyetje që ta bëjnë pak situatën më të butë, që të hamëncojnë pak, nëse do të kishe dashur të luanit një rol tjetër, ose nëse do t'ju propozonin të luanit një rol tjetër, cilin nga politikanët shqiptarë do të kishe të tjetër për krah, ose kush është si pas jush një aktor shumë i mirë? Politikanët janë aktor amator, janë shumë të dobët si aktor ata. Nuk arrin dot domethën që t'i kenë vlerat e aktorëve profesionist. Janë shumë të dobët. Ata bëjnë sikur bëjnë. Nuk janë të zot ata që të interpretojnë. Shiko, unë për shembull që jam një aktor profesionist, unë e shikoj kur del një politikan, qoftë edhe i ministër, edhe fillon flet për shembull ai me një sinqeritet. Gënjen shumë, gënjen me sinqeritet, i duket atij domethën. Bën një propagandë domethën, ai përpiqet edhe vetë që ta besojë gënjen, e di që është gënjeshtër, edhe përpiqet ta besojë gënjeshtrën e tij, që ajo gënjeshtër të ngjisi sa më e natyrshme tek ata që dëgjojnë. Shiko, ata janë amatorë, dhe më thënë, kështu. E mira të mirave është që ata, dhe më thënë, mos të dalin dhe të interpretojnë, për të bëjnë punën, të bëjnë detyrën. Detyra tyre, dhe më thënë, është krejtë ndryshme nga aktrimi. Ju keni interpretuar në njërë me ato që keni thënë, dhe të kohë së keni qënë politikë? Jo. Politika bëhet në skenë, politika nuk bëhet një jetë. Politika e një aktori. Dhe më thënë, unë jam aktor i cili artin tim, dhe më thënë, une e kam pasur gjithmonë atje dhe skena ka qenë vëndi ku unë aktroje. Kurse këto janë aktorët e jetës, po, unë nga që pata zgjedhur aktorin e skenës, në jetë, domethënë, jam përpjekur që t'jem sa më i sinqertë dhe mendoj se njerëzit nuk më kanë parë ndonjëherë në jetë si aktor. Prandaj edhe më thonë që, ti, domethënë, edhe më kujtojnë kohën kur unë kam qenë aktor i skenës apo i filmit. E kuptoj mirë, për ta mbyllur këtë pjesë të parë të programit, nëse do t'ju ofronin një rol, do të rikthehesh në teatr përsëri? Nuk besoj, nuk besoj të kthehem, basi një periudhë kohë kam qenë në këshilltari i Ministrit të Kulturës. Kisha shumë vite që nuk kisha shkelur në sallë, në sallë që vajtë për të parë në një shfaqje, po kisha vite që nuk kisha shkelur në hollin e teatrit, nuk kisha shkelur në një vend aty që ne aktorët që ndronim sa herë, dhe me thënë, nuk kishim në një tablo që të interpretonim në skenë, edhe vinim, rrinim, kishim një tablo pushim për shembull, apo kishim një moment pushimi, edhe vinim, rrinim në një vend atje ku... Ai ishte sa i këndshëm ka qenë ai vend atje. Sa romantik, sa poezi, sa do të thonë ne nga ndonjëherë edhe harronim edhe të hynim në skenë edhe veç kur na vinte ai inspektori i skenës, po ço, thoshte më ço, nga që hutoheshim do të thonë pas bisedave tona. Edhe hynim me vrap në skenë për të interpretuar. Pastaj u ngjita pas skenën. Ja, po ne nuk mund
mendemi dot, do të thonë gjithçka është mirane, gjithçka është të mërshme. Gjithçka është, do të thonë, nuk mund të interpretohet aty në atë. Ishte prishur edhe shumë më tepër se ç'e kishim ne në kohën e sistemit komunist, e kupton? Ishte prishur, shkatërruar totalisht këtu, me gjithë përpjekjet që mund ta lysh, me gjithë përpjekjet për ndërtuar një teatr. Shiko, gjithçka, do të thonë, tashti duhet të ndryshojë. Dhe që nga godina, do të thonë, që duhet të ndryshojë. Ne duhet t'i kthehemi një teatri të vërtetë. Duhet t'i kthehemi një teatri, pra kur themi që e duam Shqipërinë si gjithë Europa, edhe teatri duhet të jetë si gjithë Europa. Gjithçka duhet të jetë si gjithë Europa. Ka shumë punë kjo punë. Nuk është për shembull që në Europë ne duhet të ikim vetëm nëpërmjet drogës, po duhet të ikim domethënë nëpërmjet artit tonë, kështu di, se kemi pasur vërtet dhe kemi një art të mrekullueshëm, edhe artistë shumë të mirë, jashtëzakonisht të mirë. Por i ka munguar domethënë ky kujdes i veçantë domethënë që duhet të ketë. Njerëzit kanë nostalgji, i kthehen nostalgjisë domethënë të viteve të shkuara. Po tashti prap ka vajza të reja, djem të ri domethënë që janë të talentuar, por që akoma nuk e kanë ambientin, nuk e kanë mundësinë domethënë që të shpërthejnë me talentet e tyre. Programit, dua që të flasim tani për pjesën për karrierën tuaj në politikë dhe për atë periudhë kur ju keni shërbyer si ambasador në Vatikan. Çfarë ju ka dhënë politika? Po, në politikë jam i rastësishëm, nuk është se jam domethënë pjesë në një skenari kështu. Atje në teatr ne përpiqeshim nganjëherë që edhe të flisnim pak kështu. Të flisnim pak për ndryshimin, të flisnim pak se ishim edhe pak kështu si më liberal në thonjza, por ishim edhe pak më të mbrojtur, domethënë kështu se një artist gjithsesi edhe ishte frikë domethënë ajo gjithmonë, kështu që neni i agitacionin e propagandës domethënë të rrinte kështu, por megjithatë flisnim edhe pak domethënë, nuk është se nuk flisnim. Kështu që kjo na bëri që në fillimet e para, ne të ishim aktiv në këto proceset për ndryshimin e sistemit. Shumë, dhe më thënë, nga artistët u përfshin, dhe më thënë, edhe morën pjesë. Pra, thashtë, dhe më thënë, motivi që unë mendoj ishte ky, pra që ishim pak më të mbrojtur, edhe pak më kurajos për të thënë gjërat, edhe filluam, dhe më thënë, të mereshim me këto ditë të ndryshimit, nuk quhej politikë, domethënë kjo. Kushua ka propozuar juve së pari për të bërë pjesë e politikës? Absolutisht askush, domethënë. Ne dilnim të gjithë, shkonim domethënë tek studentë, unë atë kohë kam qenë edhe pedagog e artit, kam qenë aktor në teatr, edhe shkonim domethënë gjithë aktor, domethënë nuk themi shkonim si kolektiv i teatrit, po kishte domethënë kështu aktor, domethënë gjithë shkonim edhe merrnim pjesë në këto protestat që bënin studentët. Edhe ishim domethënë pjesë aktive kështu, ëh. Dikush hipte edhe në podium, domethënë dikush foli si kolegu im për shembull, që e kujtoj me mjaft respekt aktivitetin e parë të tij, domethënë si politikan Mont Budina, domethënë ai edhe ai ishte pjesë e tribunave. Por më tej në politiku përfshiva thuajse rastësisht, domethënë kështu. Thuajse rastësisht. Kishte disa domethënë që ishin simpatizantë dhe që donin që të themelohej një parti demokristiane këtu në Shqipëri, edhe vinin më flisnin edhe mua, ndoshta atëherë u nisën edhe pak kështu nga emri, edhe duke domethënë me që ishte demokristian, edhe duke sikur domethënë ishte një parti që i takonte disi komunitetit katolik, por u dha kontributi. Një ndër ata të kontributeve në Partinë Demokristiane, më vjen mirë ta përmend me që ka qenë kolegi im edhe ai Ndrek Luca, artisti i popullit. Ndreka ishte nënkryetari i parë i Partisë Demokristiane. Ai ka meritën e madhe që ndeti në Ministrinë e Drejtësisë derisa u ndryshua emri i Partisë Demokristiane, se në atë kohë Ramizalia nuk donte, domethënë që të themeloj një parti demokristiane këtu në Shqipëri, nga që demokristianët në Europën perëndimore ishin dhe janë shumë të fortë, ata janë pjesë domethënë e rëndësishme e politikës dhe diplomacisë në këto shtete perëndimore. Dhe Ndreka dha domethënë një kontribut të çmuar, edhe pastaj domethënë emri i partisë ndryshoi dhe u bë demokristian. Dhe kështu filluam domethënë që të merresh me Partinë Demokristiane, u bë kongres i parë asaj partie që unë nuk mendova se do dilja dhe kryetari i Partisë Demokristiane. Edhe
pa pritmas, domethënë, kishin votuar, ishte pak të bëfasishme se nuk është se atje kishte njerëz që ishin edhe pak më aktiv se unë, edhe me kontribute edhe më shumë se unë, domethënë në ato hapat e para të krimit, të themelimit të Partisë Demokristiane. Dole, aty dhe pasaj fillohet të merreshe me politikë. Pasaj politika fillon edhe të tërheqë, fillon domethënë edhe të jetë një pjesë aktive, domethënë e jotja. U rrit, domethënë Partia Demokristiane, filluam për shembull që të merrnim edhe ato leksionet e para të politikës në mënyrë autodidakte, shpeshherë filluam që të studionim për politikë, se asu nuk e dija për shembull se ç'ishte politika. E kuptova shpejt ndoshta që politika është një shkencë, si gjithë shkencat e tjera, edhe kërkon domethënë që të lexosh, të studiosh për politikë. Nuk mundet dot domethënë çdo njeri kështu që të merret me politikë, kështu se unë i bëj një koment, i mund të bësh një koment, por kjo nuk do të thotë për shembull që ti je një politikan i mirëfill. Edhe filluam edhe gradualisht u formuam, filluam edhe u poqëm, edhe Partia Demokristiane filloi që të kishte domethënë ato frutët e saj, u arrit që ne të kishim një përfaqësim shumë të gjerë domethënë në pushtetin lokal. Kemi arrit të kishim rreth 300 e ca, gati 400 këshilltar domethënë në pushtetin lokal. Fituam dy komuna, fituam Shëngjinin, fituam edhe Velipojën. Pastaj mëtej arritëm domethënë që të ishim parti parlamentare, kishim dy deputet në parlament. Arritëm domethënë në një moment të kishim edhe ministrin e kulturës, kishim edhe një zëvendës ministër. Unë punoj këshilltar pranë kryeministrit. Pra erdhi dhe u rrit. Një mori gjërash që erdhi dhe duke u rritur. Mirë. Në fakt sot ju nuk është se jeni larguar fare nga politika, po jeni në stim më i tërhequr. Jo, nuk është se jam i tërhequr, por sot gjërat edhe kanë ndryshuar. Unë jam rikthyer në politikë, jam rikthyer përsëri si demokristian, drejtoj një parti prap demokristiane që quhet Alianca Demokristiane. Me këtë parti që drejtoj kam marr pjesë në zgjedhjet parlamentare, kam marr pjesë edhe në zgjedhjet lokale. Në zgjedhjet e fundit lokale kemi fituar 9 këshilltar. Është shumë e vështirë të fitosh një këshilltar të vështirë, edhe ne kemi fituar 9. Në këto zgjedhjet e fundit për pushtetin lokal në qytetin e Gramshit për shembull ne kemi dalë forca e parë politike. Kemi këshilltarë, domethënë, deri në Tropojë, deri në Kavaj, kemi edhe në Përmet, kemi edhe në Lushnjë, domethënë kemi këshilltarë, pra jemi prezent si Aleancë Demokristiane, por normalisht nuk arrin dot të evidentohesh, nuk arrin të evidentohesh mbasi të gjitha televizionet thuajse janë të politizuara. Lajmi i parë është kryeministri, kryetari i Partisë Socialiste, lajmi i dytë është normalisht kryetari i Lëvizjes Socialiste për integrim Zoti Meta, Zoti Rama, Zoti Basha i opozitës, Zoti Berisha dhe deri këtu, domethënë edhe mbeten. Mbyllet ai rrethi vicios që edhe nuk je dot, pse nuk ka mundësi domethënë që ti të arrish, edhe pse mund të kesh një lajm vërtet shumë të rëndësishëm, të arrish domethënë edhe të bëhesh lajm. Nuk mund të bësh lajm, se lajm domethënë këta janë. Kështu që prandaj duket domethënë sikur un jam si më i tërhequr, ç'është e vërteta, aktiv jam domethënë si ata edhe un. Më tepër ndoshta kam qenë më i motivuar edhe më aktiv edhe në faktorin ndërkombëtar. Kemi pasur jo pak domethënë kontakte edhe marrëdhënie me Partitë Demokristiane, Kristian Demokratë Europiane, me Brukselin, me Kristian Demokratët Gjerman, më pak domethënë kështu. Mbasi ato edhe pse domethënë janë demokristian, domethënë kristian demokrat, duket domethënë që në raport me Shqipërinë un nuk është se jam fort i kënaqur domethënë edhe me qendrimet që mban kryetaria e CDU-s gjermane zonja Merkel. Ajo duhet të ishte shumë më pranë domethënë demokristianëve shqiptar, por është shumë herë më tepër më pranë socialistëve për shembull, tu që është pak domethënë kështu pak absurditet domethënë, po megjithatë janë interesat edhe interesat e Merkelit në raport me Shqipërinë e bëjnë atë që të jetë më pranë socializmit se demokristianëve. Ne normalisht që po punojmë që të marrim pjesë edhe në këto zgjedhjet parlamentare. Pra, e kam fjalën që nuk është se ka pas në një tërheqje, por një kështu është ndërtuar, domethënë jeta politike. Eta politike edhe pasqyrimi i tyre nëpër televizione. Mirë. Si ishte eksperjenca juaj në Vatikan? Na tregoni pak.
Kam përjetuar një eksperiencë të bukur. Vatikani është maja më e lartë e diplomacisë në kontare. Duket domethënë sikur atje ke punën me Prifta, sikur e ke punën me Papën, sikur e ke punën që të marrësh pjesë në mesh. Jo, absolutisht. Edhe ato janë, se janë pjesë domethënë karakteristikat i shtetit, se është një shtet-qytet, domethënë, kështu është edhe i ndërtuar shteti-qyteti i Vatikanit, brenda atij territorit ka domethënë, por jo vetëm se ka edhe shtrirje edhe në për vëndet të tjera ku ka ato dikasteret, institucionet e veta. Ka kushtetutën, dhe më thënë, si të gjitha, ka flamurin e gjuha, dhe më thënë, si që egzistojnë, dhe më thënë, të gjitha këto formule në përshtete, është edhe Vatikani. Por, vërtet, kam përjetuar një gjithë veçantë, kështu. Jam përpjekur njëherë që t'i hy, dhe më thënë, thellë, dhe sa do, dhe më thënë, që të mundohesh t'i hy thellë, vazhdon, dhe më thënë, edhe mbetesh akoma atje tek ajo pjesë e sipërfaqes, se vërtet do të thonë është një minierë shumë e thellë. Aty ndodhet arkivi sekret, do të thonë, i Vatikanit, kush është ai që është biblioteka, është muzeet e Vatikanit, do të thonë që janë gjëra të jashtëzakonshme dhe shumë të bukura. Por për këtë pjesë, do të thonë që është pjesa e diplomacisë, unë ruaj do të thonë si një emocion tepër të freskët kontaktin e parë që patëm me Papa John Palin. Unë fillova të flas, domethënë, edhe dorëzova ato që quhen kredenciale përpara Atit të Shenjtë, përpara Papës, domethënë që është personaliteti më i lartë i Vatikanit. Edhe ai më bëri një pyetje, tha: "Nga vjen?" Më tha mua. Unë e pash një herë dhe thash: "Fritej që ka qenë pak paqev, domethënë nuk është mirë, edhe vërtet ishte domethënë pak si jo mirë, domethënë kështu nga ana shëndetësore." Edhe unë thash, mos nuk është edhe fort i kthjellë, tash edhe po mpyt, domethënë nga vjen kështu. Unë qeshet e thash, unë vi thash nga Tirana, nga Shqipëria thash. Edhe jo, nuk flas për këtë, tha. Vjen nga diplomacia, më tha. A unë qesha. Jo, i thash, unë nuk vi nga diplomacia. Unë i thash, vi nga politika, por profesioni im është aktor. Aktor, më tha. Edhe më pan sy. I thashë, unë jam si ju Ati Shenjtë, dhe është në aktor. Ju keni qenë aktor, dhe më kujtua me një herë që a i kishte qenë aktor. Ne i tregova, i kemi përkëthyrë edhe një dramë, dhe më thënë që a i ka shkrojtur, edhe është përkëthyrë në Shqipë, dhe ka bënë në skenë teatri, i Shkodrës. Edhe fillova të flasë, dhe më thënë me shumë pasion. Fillova, unë po flisja me një kolegë timin atje. A i filloj të më tregonte në kohën kur ishte i ri, kur kishte dalë në skenë, kur interpretonte në atje në Krakov, në atë qytetin e ti të lindjes. Edhe tregonte dhe më thënë se si a i interpretonte ato personajet atje. A i kja filluar si aktor dhe më thënë në skenë atje. Edhe kaloi protokolli ishte 10 minuta që mund flasësh me Atin e Shenjtë. Por aty shkruhej, në qoftë se për shembull e hap derën, është prefekti i Kaza Pontificia, domthon i shtëpisë papnore. Në qoftë se ai për shembull e hap derën dhe shikon që Ati Shenjtë po flet, ai duhet ta tërheqë derën. Edhe ai e pa që ai po fliste, edhe e tërhoqi derën. Edhe ai vazhdonte të tregonte prap, domethënë, kështu. Ishte një bisedë kolegësh, ë? Unë nuk do ta harroj domethënë një emocion. Ja ta themu 25 minuta. Ë, domethënë kur kaloi domethënë ajo hera e dytë që filloi minuta e 22-23 domethënë e takimit, pastaj atje më tha, domethënë që tashti sikur ne i kemi kaluar të gjitha ato parametrat edhe duhet ndërpritet. Edhe doli, domethënë dola unë atje, edhe po ecja në atë korridorin e gjatë, ishin këto rrohet e Zvicrës, se protokolli për ambasadorin atje është si për një president shteti, kështu e ka protokolli i Vatikanit. Edhe afër me po ecte ky prefekti, domethënë në shtëpisë Papës. Edhe më tha, zoti ambasador, tha, çfarë po bisedoni ta me Atin e Shenjtë? I thash, ne jemi kolegi, thash, në atit edhe po bisedonim për profesionin tonë. A i në atë moment më pa mu si kur sisha unë në të rëzit. Sishe dhjo mirë. Në daloj, dhe më thënë edhe më tha, nuk po ju kuptoj, më tha mu. I thash, po unë jam aktori, thash, në profesion, Ati Shenjtë, thash, unë ka qënë, thash, në rininë e ti aktor ka interpretuar. O, të falim derit, të falim dorit zotën, ta, i paskin edhe një jetë të Atit Shenjtë. Se në ashtë shumë pasion në pristet fliste për aktrimin. Shumë. Edhe që në atë moment, ata filluan të më thrasin ambasadori ynë, do nëse edhe Ati Shenjtë, do ma vendosi këtë epitet ambasadori ynë edhe... Pa të takime më me Atin e Shenjtë pas atë takimi? Plot takime, po plot takime. Plot takime se ju thash, aji, do më thënë, ishte e veçantë për të. Aji më konsideroj ambasadori ynë, më thoshte edhe, edhe kur ishte rasti që unë punove që të vinte në Shqipëri për herë të parë, ministri jashtëm i Vatikanit për një vizitë,
ai kishte qenë në Mos, kishte qenë në Washington, dhe vizitën e tretë aty vite, domethënë ai e bëri në Tiranë, edhe un kur i thash atit ju lutat në një takim, i thashun që hajde vizitoni Tiranën, ne kemi nevojë për ju. Dhe ai kur shkoi te atit shenjti tha, mos t'ia prishim ta qefin, është ambasadori jon, tha. Edhe mirë, tha, s'ka problem, mund ta jap lejen që të shkosh. Edhe erdhi domethënë këtu në Tiranë dhe ka bërë një vizitë shumë të mirë, përveç personaliteteve të larta që takoi këtu në vend, president, kryeministër e tjerë, kemi vajtur edhe tek komuniteti musliman, kemi vajtur tek komuniteti Bektashid dhe ai u shpreh domethënë edhe për të komunitetin Bektashid, thash, komplet tas një Vatikan i vogël, thash, kështu, mënyra se si është rrethuar me atë murin, se si janë të ndërtuar ta brenda, vajtëm edhe tek komuniteti ortodoks. Pra, ka qenë një vizitë vërtet domethënë të suksesshme. E gjithë koha, po e quaj karriera ime, domethënë diplomatike në Vatikan gjatë kohës kur isha ambasador, ka qenë një shkollë, ka qenë një universitet të diplomacisë. Domethënë unë, me thënë të vërtetën, e konsideroj një eksperiencë edhe një fat, domethënë që kam qenë dhe kam marrë një eksperiencë të tillë atje në Vatikan, e cila më ka shërbyer edhe më tej, më ka shërbyer edhe në politikë, se shiko, politika dhe diplomacia janë kaq pranë njëra me tjetrën sa vështirë domethënë është t'i ndash, domethënë ka kufirin ku mbaron njëra dhe ku fillon tjetra. Vërtet ka qenë një eksperiencë mjaft e mirë. Dua t'ju pyes sot çfarë bëni sot? Unë kemi patur një kështu një marrëveshje me Partinë Socialiste. Po ka qenë një e pa respektuar dhe më ka bërë që më tepër të merrem me problemet e mia. Kam drejtoj një fondacion që quhet Fondacioni Papa Klementi, të cilin e dua shumë, e kam shumë për zemër. Dhe merrem normalisht edhe me problemet edhe të partisë, domethënë që kam organizimin e gjithë aktivitetet, domethënë që ne kryejmë. Mm-hmm. Po familja juaj, zotë Bushati, shumë pak gdhim për familjen tuaj. Familja ime përbëhet nga 4 vetë, i me shoqe edhe dy fëmijët e mi, vajza që quhet Angela edhe djali që quhet Antonio. Keni me një. Faleminderit. Fëmijët e mi kanë mbaruar studimet e larta në Itali. Kanë kryer atje, domethënë edhe shkollën e mesme, kanë bërë një liceo scientifico pionon, që është një nga këto gjimnazet, po e quajmë ne, më të mira të Romës edhe në Itali, me shumë emër. Kanë mbaruar universitetin në Lumsa, është edhe një universitet që është ai universitet me shumë autoritet në Romë dhe në Itali. Vajza ka studiuar ekonomi, financë, banka, me këto, domethënë, ky është këtu çt fusha që ajo ka studiuar, ka mbaruar domethënë bachelor, master, kualifikime mjaft e kualifikuar. Po djali po të njëjtin universitet ka bër, ai ka preferuar juridikun. Edhe ai domethënë ka kryer bachelor, master, gjitha kualifikimet e tjera me radhë. Fëmijët e mi janë kthyer domethënë këtu në Shqipëri. Punojnë, vajza ime punon në Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, është përgjegjës i sektorit, një sektor domethënë që është sektori i analizave ekonomike. Është një sektor që e kanë ndërtuar edhe e kanë me shumë pasion. Ka konkuruar domethënë kështu siç kanë konkuruar të gjithë, domethënë për ta marrë atë vend pune. Nuk është për shembull se ka qenë babai me rekomandimet e me ndihmat e veta, por ajo është e formuar, është mjaft e kualifikuar kështu dhe edhe djali njëkohësisht edhe ai është specialist i energjive të rinovueshme në specialist jurist, domethënë është aty ai në Ministrinë e Energjetikës. Edhe ai domethënë me konkurse si të gjithë të tjerë ka konkuruar, por falë formimit e falë, dhe gjithë të regjereve punojnë të dy atje. E, kuptoj. Kam shtypen që të gjithë si familje duhet të dashuroni e artin? Vajza më tepër, ka më tepër nga cmime këshu ajo që i njajnë, dhe më thënë, profesionit të dikur shumë të babajt, por vajza jo, djali dhe më thënë është më jurista i këshu, është pak më natyrë tjetër, e pëlqen arti normalisht, po. Jo, domethënë sa i dhën vajza, thot nganjëherë që un kam dëshirë të edhe un të interpretoj kur
jam kthyer domethënë herën e fundit nga Italia, ishte një përvjetor i Nën Terezës, edhe atje nuk e mbajta premtimin se kam bërë regjine një koncert i kushtuar domethënë Nën Terezës në teatrin e operës dhe vajzën e mora që të prezantonte për të thënë që nuk është dashje lehtë domethënë kjo. Kështu po megjithatë e kaloi me mjaft sukses edhe provë kështu. Por nëse tash ajo ka profil tjetër edhe janë të pozicionuar në profesionet e tyre. Edhe ime shoqja është financiare, është ekonomiste e lartë, domethënë ka punuar gjithmonë pranë këtij sektori, jo në Ministrinë e Financave, Ministrinë e Kulturës e kështu. Dhe natyrën e kemi natyrë artisti, domethënë, kështu ti po thuaj se. Po bën një profesion të tjerë. Zoti Pushati, diplomat, politikan apo artist? Si ju pëlqen që t'ju etiketojnë njerëzit ose cili nga këta tre etiketime ju shijon më së shumti kur njerëzit ju thrasin? Jo, kam lënë në lëkshu në zgjedhje të lirë, domethënë të gjithë atyre që m'jofin, dikush i pëlqen që të më thotë që të mbaj mend si artist, dikujt tjetër i pëlqej në politik, dikujt në diplomaci, thotë ambasador. Kështu, për mua nuk është se ka, domethënë, ndonjë preferencë të veçantë. Arti normalisht që ka qenë zgjedhja e parë imja, edhe unë do ta veçoja pak më shumë se sa diplomacinë edhe se politikën, por siç u thash, edhe politika, edhe diplomacia, edhe arti, domethënë, është gjithmonë në fushën e aktrimit aty. Aktrimit, e kuptoj që të mos dalim pastaj të gjërat që tham. Cili është koncepti i zotit Zef Bushati për të bukurën? E bukura është e bukura për mua është e thjeshta, domethënë, kështu që nuk është e bukura e sajuar, po është e bukura origjinale. Më tepër këtë lloj bukurie pëlqej. Mirë, unë dua të falenderoj shumë që ishit me mua, që ndam këto 50 minuta të Adam së bashku. Dua t'ju uroj punë të mbarë në gjitha impenjimet që ju do të keni në ditët në vazhdim. Faleminderit. Edhe unë ju falenderoj shumë. Të dashur miq, faleminderit shumë që qëndruat me ne në këto minuta të Adam. Bashkë do të takohemi të shtunën dhe të dielën e ardhshme. Në fund fare, do të falenderoj edhe Stella Sallaku, e cila kujdeset për veshjen time. E gjeni në Instagram dhe në Facebook, mason Stella Sallaku. Faleminderit.